Mirëmbrëma dhe mirëseardhët në këtë të mërkurë, kaq të bukur, kaq të gëzuar, kaq emocionuese për ne dhe për gjithë vendin tonë të bukur Shqipërinë. Dhe ashtu sikur se e kemi prezantuar, do të vazhdojmë me pjesët e zgjedhura në Fake Off. Indjekim. E rëzuan të madhin. Parlamenti edhe zoti lëshoi rufet. Lot. Shkreptim, apo, s'keni parë gjatë. Si mund të shkarkoja i burë? Si ka mundësi? Prito ti. Si? Prito se nuk e shkarkuar. Shkarkuar nga parlamenti, mërë ti patem. Mirë, pa, gjukata kërshet tu. Po, mirë, ma lëmë gjukata, ne themi parlamenti, si arriti... O, Gjefri. Si arriti, të shkaj. Po, pëse më, 17 pika i këshin nëzirë, 17 shkeljet kërshet tu. 20 ishin ato, po, treja kishin... Nese, do të... Më thua një nga shkeljet kërshet tu, si bërit. Si do rishti. Po ishe në komisionit. Ha? Ishe në komisionit të mojë. Smere mund. Po ishe për çkeva. Mes nesh njeri është spion. Bravo. E dike, e njohë e vete në mira. E njohë se e tha dje e i të voksi. Qërë tha? Spion i Amerikanë me Jeffrey. Pa Jeffrey shi që u fund pun, ke vizioni. Pa e, jo më... I la Amerika dhe erdi aty aktore, i mirë. Jo më lali. E i, lali e ka fut Amerika spion. Ja, me ja, o qa fut. Po. Jeffrey. Lere, e dhe. Hajë, vazhdo. Shikojnë që parlamentin. Ilir Meta ka traftuar misionin e Presidentit Republikës Shqipërisë. Pas ka traftuar, Jeffrey. Ilir Meta ka poshtruar kushtetutën e Republikës Shqipërisë. E ka poshtruar, Jeffrey. Ilir Meta ka shëmbur institucionin e garantit të unitetit kombëtar. Ilir Meta ka turpruar Shqipërinë dhe popullin shqiptar në marrëdhënien krejt speciale me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Na ka turpëruar, Jeffrey. Ilir Meta ka zhgaravitur fytyrën e Shtetit shqiptar në marrëdhënie me përfaqësitë e Bashkisë Demokratike Ndërkombëtare në Shqipëri. E ka zhgaravitur, Jeffrey. Ilir Meta i ka humbur plotësisht dhe përfundimisht gjitha shanset që janë dhënë bujarisht në mënyrë të përsëritur për të kthyer në binaret e arsyes morale dhe ligjore. Ilir Meta ka mbaruar punë me rolin që mori nga parlamenti dhe fjalët për të si president kanë mbaruar. Tani flas parlamenti me votë. Ku do mbytemi ne tani? Ku do mbytemi ne tani? Oj, lumje, moj, lumje. Ua, po mirë, po kjo opozita e që është aty opozita e vogël. Po s'kishte aty një trim, një që të dilte aty e t'ja përplasen fytyrë këtyre. Po ti e ndjek parlamentin apo? Po ndjek. Doli ai jeni çeri ai. Jeni sheri, jo ni çeri. Si ka? Jo jeni çeri, jeni sheri. E, më duk sikur kishte shpat, më neco. Se pak rendi në folje. Se kam bërë, ka që momenti që më the ti shkon në tualet, se kam ndjekur. Ore, dy gjojë që arru ka thena. Që ka thena? Pu. Koalicioni e ABEOK, i drejtuar nga, me drejtus, deputetin Kujtim Gjuzi, i ashtë drejtu Komisioni Qendror Zgjedhjeve për mas ardhur pasoja të tilla dhe ashtë anashkalu, nuk janë zhëllën përgjigje dhe ne do të qojmë në gjykatë kushtetuese, do t'i dalim zot nipa dhe mesave tonat pensionist, nipa dhe mesave tonat pensionist, të cilet nipa dhe mesave tonat pensionist, drejta me votu. Ore, për që do me thënë nipa dhe mesave tonat pensionist? Shkreptima, qërë. Një pa vendesa e ta në pensionistë, më Gjefri? Po jo, janë më të vejgjil ata. Një pensionistë? Po, për, edhe një për dhe mbesë? Në morsh janë ata, po janë shu të pa ushqyër mirë. Ja, ja, janë të partisë pensionistëve, po janë të rinjë. Janë antarë të partisë pensionistëve, po janë të rinjë. Një për dhe mbesë. A ke poli rjetë shumë edhe se si mu duhe. Të lutë e më modi ma këthe në qikë se si e dhe jote fjalimi kryetari i aha o gopë. Dhe lutë ma këthe në qikë se duhet qikoj pak ujtë më gjusi. Që se mba qikë kalimi vetoj? Koalicioni i ABEOK i drejtuar nga me drejtus deputetin Kujtim Gjuzi. Ja është drejtu
Komisioni Qendror Zgjedhjeve. Ashtu, tani shikoj çfarë, shikoj. Mas ardhur pasoja të tilla dhe është anashkalu, nuk janë shkuar përgjigje dhe ne do ta çojmë në gjykatë kushtetutive. Do t'i dhënë kopjen e papastër këtij. Ni padoi mesave tona pensionist. Ni padoi mesave. O vëti, po përgjë edhe në kopjën e pisto. E, o, o, Gjefri. Nese, mos ishin këta. Dhjo, e, mos ishin. Ishe dhje fare puna, e. O, Gjefri. Nese, a që u përpoqë, e, ta 7 vota punë. Në kohën që, se, u morve shi sot do... Dhe, e, dhje. Ku, ku fshemi e ta? Si ma? Ku fshemi e ta? A tje, bre, kur i kanë thënë ata. Ku ma? Në mali me gropa. Vajti të mali me gropa? Vajti të... Po sa të agradojnë ata, sa të duhet njeri. Ta godasi Amerika? Në shojnë raketa. E sa do raketa të gradojt? Se di ba tje do rritë, dhe sa të thonë ata gati për zjarë. Do një vit, një vit më duke të dojt të kundisë. Në korik, 22 korik më duke. Një vit tjetër, he? Pasaj do qëllojt. Pasaj do... Pa i mund këtë ikur se 22 korik a ikën nga president. 22 korik të 2022 a ikën nga president. Po këta qa shkarkuan? Presidentin më, këtë Ilirin. Ilirin? Ilirin. Jo me Ilirin, shkarkuan Metën apo? Metën se. Jo Ilirin. Po mirë Metën. Tani këta shkarkuan Metën. Kjo do të kaloj gjykatës kushtetuese. Po, gjykata kushtetuese do ta kthej do thotë që ishte i pa rregull. Pa rregull, ai do vazhdoi president, ë? Do të thonë tetë orë do rinë mali me gropat. Po është vërtet që kanë dhënë ata parlamentit Amerika. E. Të shkarkohet. Gjukata kushtetuese do aprovoj. Jo. Shkarkohet, ikën. Në përshpjetim. Vjen ai avioni special. Merë këtë atë. Në mali me gropa. Ua. Gjatë kohës që intervistohej, ky Spartak Brau, ka bërë disa levizje me laps, së mundi qua e vizatime, po. Vetëm ti mund të kuptosh gjuhën e këtyre me fjallë se duhet këtë diçka brënda aty, ka mister, ka... Po kushtë... Ka një enigmë, shikoj. Këta e kopjen e raportit, ndau do jo bëj peshjesh, kurse tufën e luleve, e kjetë për kasa. Falenderoj shumë. Raporti që do tjetë në tavolinën e çdo deputeti në datën 9 qershor, po këtu keni dhe vizatimet, sa për t'i treguar në fakt, mund t'i ekspozojmë pak te kamera, se ndërkohë që ne kishim bisedën, ja vizatimet e Spartak Braus. Aty, çka ka dash të thot autori këtu? Shiko, ka bërë dy kuadrate me ato, këtëm se janë si... Njëra është kelia, ku do futet? Kelia? Vjen nga... Ajo me... Ajo 4 orë me hekura. Ajo 4 orë me hekura? Se është do jenë hekurat? Bravo, shi, do ju nga spa, ande spak, si që... E nëllesh, po, ajo që është me hark, qëfar është ajo? Ma për dojtë në tunel. Si da në djerë në ditofë, të aty? E pa, kam do jenë... Dhe këtu, dhe aty, ka një këshu si obor, si këshu... Në fjalla po dojtë qartë, dhe pushim. Jesë aerosi, jesë aerosi. Aerosi, jesë aerosi. Pa ti ku ka gishë në mesit kjo? Vajza, ka është? A është në mes të katër mungëve, meta. Është në... është në kujzim. Në kujzim, zdi nga të kujzim, zdi nga të shkoj më para. Shumë e bu. Në më të kjo thotë në gjumë poplore është si forda më bërbrek. E, zdi nga të kujzim. E, pa, në më thëmë është... Që engri, engri. E ta së të ndimojnë do të ashime. Ja, ja. Ajde, rrugë të mba. Bëm, zhbëm, dhe të ashime. Nga ne, një, ne s'kemi gisht. E di sa ishte shikushmëria, dje? Në vizioni? Ne, e kishim 6.000 ishin shikues. Në moment që është fake off, ishin 6.000 shikues. Qarë të shikojnë politikë? Vizione politike, po i ku fevzoja... Si ku fevzoja? Po mos këtë fevziu opinion të tjera të janë... Po kishte opinion të atë registruara. Po ma të të vjetat më? E, pa të që futu, pse ku shëfzo? Ku më? Fevzo me zi shpëtoj më dhe... Qa thua? Qa thua më Gjefri? Lëviz në vëndi, në gure në dru. Do më dhe që pa opinion të ashtë. Qa thua më, pse, ku ishte? Fija e kam bajtur. Wow! I shkoj ujq goja krokodilit se bësh. Kësh nga frikë. Ka i kur vevë zonë, po kësh lajnë. Po që thua më përshkë? Jo, jo, dale, o më ndi, qa shka? Wow, wow, wow. I fort është, po pse nuk është bërë si këta kë? Së kishte, nuk i bende të përsta. Aha.
E mora vesh, e mora vesh. E bukur. E dëgjova që kishte vajtur ishte hyrë deri i egër. Deri që? Deri i egër, kishte hyrë në ushqim. S'kishte gjetur gjë dhe kishte thyer 2 nga 4 orë të kishte marrë me vete dhe një fejziu. Ato ja dha që ti prishte dhembët. A? Të thyrën të dhembët. Kurse dy ato më të shtrindet nuk s'kishin arritur dot. Kishte fshehur, kishte fshehur. Njën e ka 70.000 euro, tjetër e ka 180.000 euro. Po, a më i kënë. Po, po. Po, është i pasur, Fevzo? E, më se shko Fevzo në kështu t'i, Flori. Po, ti duke t'i thkesh. Edhe në Afrikë këshim pritur, ata të Afrikë se... E ndjekin, e ndjekin, e ndjekin. E ndjekin në Afrikë opinionin e këti, vdesin, varojnë. Ja. Pasaj kështë ngrë një drek të shishme, marë Gjefri. Në qarë. Që ti kemi isi me Fevzo, në po ja? Po, si. Meren telefon të të cilë një pjatë. Po, ja, shikoj. Po, ja, më. Shikoj, po, ja. Krimba. Krimba. Krimba, silkworm. Not silk. Mopani. Mopani. Mopani is like a tree. And then this, grow on the... Do you krimba te krimba? Krimba, krimba. Krimba, krimba, grow. Krimba, grow. Na ka sjell krimba, shife, po unë do të ha. One of the local dishes. Yes. That is food with protein. No problem. No problem after. I couldn't die. No death. Very good. Yeah, so you put it into you put the cut in the middle. Natasha Keroet, yeah. Jepi, katë me dita karantin. Këtë këthejë të në të në të në të në. Joftoj Dogana, 4 me dita karantin, kur të këthejë. Pa i nëzirë mirë ato gjerët, s'ka për dyrë në Shqipëri. O, vit, janë shtetit. O... Lëtë se është dhe në orar buke dhe emisioni. Në na falni për të shqetsim të ndëruar miqë. Janë shtetit, maroj punët. Pastaj, ajde, këtu. 4 dita karantini ka të detyra ja. Kështu na vin asnjë gjë ande ai. Derisa të shpëlahet. Ajo kripa ti. Oksigjeni, si çon ai shpëlan ajo pa fare. Ah, mira mi. Me falënderimi patjetër duhet të shkoj për atë që realisht e kam mbështetur prej muajit mars. Tek of. Po, falënderimi shkon për Banakin, mbreti frut. Fruti mbret. Tamam. Banakin, si vet emri. Faleminderit Banakin që mbështet Tek Off. Faleminderit. Publicitet. E shë mërkur, o, o klot. Vazhdo, vazhdo. Hajt, hajt. Do të vazhdojmë me pjesët e zgjedhura në Fake Off. Mimo, sa bujë liku të regove. Nga nga. Si, jo më jo, që u bë me vajzë Harri, dhe ti s'më mërën telefon të më thosh jo. E përsa vajzë të bujë, e që më duha, po ujtë e daloj. Po ti s'ti më të ta menim telefon atë mbretëreshën, ta uronim. Atere, duke këtuar pjesë, do flasë është jo, po të flasë unë? Po, lëfën që fletë më bukë. Zonje e ndëruar mbretëreshë Anglisë, në emër të Fake Off, të Gjefrit dhe gjithë popullit shqiptar, urojmë jetë gjatë në besës tuaj, që ka dhe signifikon dhe emrin tuaj, tuaj se dhe të princeshës Diana, ne jemi me ju në këtë momente e gëzimi, sepse kuptohet që dashuria... A e di qoqi që e beri në këto momente e gëzimi. Për të mira e gëzime, e më do bëjmë të një urim Shqipë, vësi do e... Bravo, që qyë që shpëtoj e madhë, ja? Edhe jetë e gjatë të voglët. Nga Fake Off. O, Gjefri, e dim se ta bëra këtë, Gjefri? Nga Fake Off. E dim se ta bëra këtë, Gjefri? E bërë. Ne këshu urojmë, të shpëtoj e madhë. E bërë nga gjelozia, për kokën të ndë. Se ka uruar së këllë baba në emë të poplë që i pëta. Oj, qka, oj? Në të mi... Në të dojë emisionin... Gazetari së Golbala në emër të poplë qiptar uron më të reshë për lindë. Iko, koli, koli, pëllese se pëse... Edhe, thot, ka ty dhe i bashkë me i... E uron me i birë të koceze, o Gjefri. Ure, ua ke bërë vakës këtë atyre ti? Ure, thot, ati në emër të të vajrit... Pa në emër të poplë qiptar... Iko, koli, koli, ikse e them vetë më mirik. Mbretëresh, jetë gjatë mbesës, në emër të Sokol Ballës, Gjeva i Zeneri dhe atë. Jo, në emër më janë me urimit. O Gjefri, më dëgjoj mua, e di unë pëse fletë pak për qartë ti. Se më dëgjoj mua që ta është dje sa më shumë bulla dhe që
Se bulalliqe. Po veto se tash. Ama një sekondë. Na besojnë, do klikime, ha. E më thashu për klikime, po na e dhjeu Koli. Koli. Uroja i para. Në emër të popullit. Po. Një gjë nuk më pëlqen. Unë respektoj mysafirin, se amerikani mysafir është ambasadorja. Po të vi ajo të bëj zonjën e shtëpisë tani, sigur nuk kanë Jeffrey. Kam shumë respekt. Unë paranoj që ne kemi marrëdhënie bilaterale. Dakor, po të vi unë marrëdhënie të ngushtë bilaterale bashkë. Të vishit bash ligjin në shpirtim ato. Po nuk shkon kjo. Unë të kam mik, po. Po, sepse ç'a ndodh tha? Që nga lashtësia kam mbetur. Po normale, sepse e dëgjove mikun tonë Fetçakun sa bukur tha? Ne kemi jemi lidhur me amerikanët sepse rusët dhe populli slav ortodoks kërkojnë të na asimilojnë dhe të na shkatrojnë. Por kjo nuk do të thotë që ne duhet të bëhemi sklavër të një shteti tjetër. Ne duhet ta ftojmë mikun në shtëpi, po jo ta bëjmë zot shtëpi. Zot shtëpi duhet të jemi vetë shok. Nëse ti bën zot shtëpi mikun, ai të merr gruan pastaj. Që sot e tutje, takoni në përullishte. Merë qikë telefonat të juri kini, i këtëvej. Masë në shpi, jo. Jo, takojmi në vënd tjetër. Jo, në dhja jo në shpi të në mari burin e Kostandinës? Jo, dhja, sa shmi u që. Atere takimet. Të në mari burin e Kostandinës. Pra, më pose lertë. Bra. Ja, juri e shmi në tine. Demokratët duhet takojnë dhe diskutojnë dhe mos të vi kryetari i partisë. Të mbaj ca fjalime, të hipi makinës, të haj byreqen lushje e të kthehet në Tiranë. Nuk drejtohet kështu Partia Demokratike, nuk është byrektore. E më ti me dokumentet të bëhet dhe pa bu. Shikoj, që vati në lushnje, kujtoj në fushat. Unë nuk alova këtej, këthot të dola erda për të ngërë byrek, se unë ha byrek. Gjithë më këtu, shikoj. Po mirë, për biznes. Mos kujtoni se kam ardhur për fushat. Jo. Tu unë jam si në shtëpinë time. Po. E ju thash zonjave që punonin aty. Po. Sa e që shkoi për në jug, e sa e që kthehem nga jugu, gjithmonë këtu e kam pikën e dalesës. Vrada ka mbaruar që mësove. Mirë. Kemi qenë kos specialitetin. Kos dele. Jam dhe këta kameraman. Në të mira, në gëzime dhe fitore. Po pëse u të atyre të gjithë e gëzime? Po, se kuptoj? Po jam në komentare. Po mi amin ty, unë nuk kam ato bushat, ta? Po kam ato ta mbyre. Tani, pëse u të atyre për të mire gëzime? A i paguan vetë ato. Po qa urimi duhet, a i kuptim ka? Duhet i me. Pa, qëfar me mimi këtë, qa opozit e shkjo në sytë e tu? Unë them opozit si kjo si vjen në Shqipërisë. Është opozit me pozita. Pa, bra. Edhe të shëndosh. E pas e mora shumë minat atë Armand Shkullakun. Se që kishe? Analizë gazetar ka një jetë të tërë. E qartë? Unë të flasi ashtu a i për opozitën në Gjefri. Si tha? Ti ke mua betë me mandinë. Pa, mu i themë. Pa, thua e në qika dhe e kathë shumë. Qika? Elbi qëndrimit dhe filozofisë opozitare. As të ashtu, as lëshon. Pra... Dhe kështë të një. Pra, nuk në rivendit. Asë të kapëshon, asë të lëshon. Në këtë vëllëpimet? Asë të kapëshon, asë të lëshon. Asë të ashtu tha dhe asë të lëshon. E, për nuk e thot do të fjallën të kapëshon. Mos do të thot të kishon, asë të kishon, asë të kashon. Ja, asë nuk shon. Asë të kapëshon, asë të lëshon. Asë të kapëshon, asë të kapëshon. Asë të kapëshon, asë të lëshon. Jo, jo. Mos nuk e, mos e ka as të kap, as të lëshon. Po Gjefri, edhe njerëzit do bëjnë kujtës. Po se zi dhe dyrtë. Nesër, pyeti, zdo me thënë, as të ashtu. Farë kuptoni ju me as të ashtu, as të lëshon. Edhe të navi përgjigja që të mos mbjellim me ty. Edhe e doktor profesor. Qërëj për qëmimin, 5.000 euro kushe. Kushe gjendë, qëmimin? Ja, fillon nga 5 euro. A që mbjellim 5.000 euro, mos e fut kërë. Gjatë një diskutimi në emision, u tha se opozita, as të ashtu, as të lëshon. Kur që ka thonë? Gjatë një debati... Rilindja, analistët e Rilindjes. Këta ndorë të e kanë thënë, e? Ato jenë taftë, Rilindjes jenë... Po shpreja që as të ashtu, as të lëshon, që do të thotë me gjykimin duaj? Ashtu atë unë, ato as me lëshu, as mas me lëshu. As me lëshu? Po, me majtë, ta majtë ne opozitën, ti majtë qita. Si e komentoni shprejen? Ushra komandeses, nuk jam operativ. Për dretimin se s'kam marua shkollën. Dakor. Se një rëpot nuk marrë një shkollë, një juridike, nuk e të mërë vesh, ta, ose politike. Nuk e mërë vesh, e? Po jemi i parë si mua, për gjithë. Nuk e kjo, po, popullë, popullë, ja, drumarë. Ashtë drumë, ha? Ha, smush, popullë.
Është druqë digjit? Po, është krenë e fitilër. Asta ashtu dhe asta lëshon. Po e di e kuptoj atë mohabet, po... Po pse e shua? Po, si nuk e di. Opozita në Shqipëri në këto kushte është. Në këto kushte është? Po në këto kushte është. Në është në pozicionin e dur, thonë e, po? Jo, po pa tjetër që nuk është, nuk shkëput në ndot, nuk shkëput e ndot në mentalitetet e vjetra. A kërë u lakën e njëtë? Po e njëtë, a kërë. Ja, ku e ke? Me dokumenta, të vinë në këmë, se më të vjenë me makinë. Astë ashtu, astë lëshon. Si e komentonë, shprej? Astë ashtu, astë lëshon. Një fjallë është identike, kanë gjithë të mona, saj? Nga që këshu po vepronë, brëndaj. Dhe se të ndo të asta, asta fa, asta jesë lëshon. Ju e thafë? Po e thafë, më që atë bëhën dhe... Sa këshu është, dhe? Këshu është. Do pak muzikë kontemporane, po me stil enësh, enë shtëpije, me tiganë, me tengjere. Muzikë? E kam për kënajsinë atyre që në ndjekin këto momente, shikoj. Le ka koncertin këtu. Edhe u bëj kefin tim, titullohet ajo. E po mirë. Loja. E pe aty e kishte trrr. Që benda të kreshenta. Se këte i kishte stakat. Ta trrr. Trrr. Pe këte i mundi se... Nuk e pa mirë në kolorës jak. Apo ishte... I grise e trrr. Ishte grise. E grise, grise. Sa është të bëhet, Zëfire? Dhe të në... Qenë këj moment i fundit. Po ajo është që e bënë këshu në fund fare të qërë, thotë? Që... E bërë atë copa? Jo, që të ruaj. Vazhdojnë të... Fërja publiciteti. Lodi, jo, i sakti e po. Dhe ashtu, sikur se e kemi prezentuar, do të vazhdojmë me pjesët e zgjedhura në Fake Off. Indjekim. Gjefri, tani, unë e kam kuptuar pse ky Orban thot të shmiku i madhë. Duke parë që Rama është Benjamin i Erdoganit. Erdoganit, se gjithmonë. Erdogan, nuk ta është Erdogan. Në. Këton? Ai, se gjithë kërkon një faktor mbështetës. Këton dhe Turqia është një lojë superfuqia, apo jo? Qarë thua? Edhe mbajnë mirë me Ramën. E këton? E po të janë. Sepse edhe këj Orban akuzohet për një lojë diktatori. O, tash. E këton apo jo? Lere. Edhe kështu që përqenjë njëri tjetëri në këta. Bravo, ja. Edhe, po edhe këj ama shumë bugur e kështë e këthyër. E, se këj ka humor. O, Jeffrey, sa bugur me eleganze kështë tëmë. E, zi të judhë, ne në datë mbretëresh, ne u dhamë uzunin. Kali, e? Uzunin, o uzunin. Ka se është është do të shatë. Dikjoj, dikjoj. Miqësia shqiptaro-hungareze është shumë e vjetër se sa të shmendojnë njerëzit. Ju na duruat një mbretëresh, ne ju kemi duruar gojshënuesin më të mirë Ferenc Varoshit. Kështu që ka shumë më tepër për të bërë. Faleminderit, kryeministër, faleminderit shumë. E, çfarë të djallë ose mirë të uzunin. Je, gjithashtu ai mori Hungaria këtë se kthen me Hungaria. Jo, jo. Se do thotë se ne kemi dhënë mbretëresh, juve do mbajmë mirë të uzunin. Po. Po patëm në një kështu ta dolën me u takua me mirë të uzunin kë? Ja, u takua vërtet. Po si mori dhe kështu apo? Ao mos afut kot. Po, tash. O mundi? Je be, o mundi. Takuar në Budapest me këtë shqiponj që guxoi ti bënte gol Juves në Champions. Po që nga një Florit djalë për vetë gol shënuesi më i mirë i kampionit të Hungarisë. Ah, na e mbajtën mirë të uzunin. Tani e ka vënë. U pse mirë të uzunin tani bluzën në fushë ta ketë Edi Rama 77? Po. E ka mbaj kështu? Deri në fund të sezonit ka bërë shumë marrëveshje. Me është me kështu? Po, po. Edi Rama 77. Në sponsor atë. Po ne kapëm dhe Hungarinë. Ha? Morëm dhe Hungarinë. Çfarë? E morëm dhe Hungarinë. Se morëm, ke në një artë të Hungarisë aty? Po, mirë këtë. Ja. Hungaria. Shërë këtu.
ku do ta vendosë thashë ose ato të Skënderbeut që u zgjodh për vendosjen në Brusë të Skënderbeut aty po them punë vajtin këta vajtin se s'ke fare informacion shikoje vajti dhe u tregoi hungarëve se si bëhet po pra nisim pak më tarë që paktën deri aty që mund të bëhet shumë bukur bëhet një tapet kuqe zi me beton po me pigment kuq me pigment kuqe zi aty. Këtë si ta për kujë zgjë. Po, që shumë dhe këtu pasaj mund vazhdoj. Aty të pishtë. Do në të ketë gurë në tërë Shqipëri. Një rogicën. Ja, bravo. Dhe puta 5 i bëm të kje? E, 5 apa ndaj 5. Një pasaj si banderolës. Që e tonë këtu. Për një ceremoni. Jo, për fat, edhe këta janë në rekonstruksion të parku, të ushë është një moment i mirë për të ndërhyrë. Pa të shumë, kjo është me thëmë parkur njës, është në qitë me sheshin e rojnë ajo rotonda në matë. Po është shumë strategjik, shumë bukur, e? Po, dhe Budapestin do të drejtoj këj Tigri Tiranës, Kalieri, mbaron këtu, prandaj, prandaj tha që do vendoset këshu, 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 se këta nuk dinin. Ki parasysh, ta që. O Gjeveri, Tirana u bërë, bërë një skamë. Tirana mbaroj, tani të bëjde Budapest një këtë. Normal. E, po së ndërbeju ishte në magazin, tha. Kemi, tha, po fletë sa bashkita. Si tha, i sot letë fletë nga ne. I tetin e bronë. I tetin e bronë. Sa ta mbajmë ne? Jo, tha, ju përket të gjithve, tha. Sa bu. O në luan gjithë ndeshet e komtarës, e? Nuk bëhen më. Do kalojnë në teste fizike, trajnerët. Se përbalojnë do të emocion. Po kjo kjo rëzohet gjithande, qa bëhet? Po edhe në njëti vend. A? Apo jo, bërë atyri. Jo, se rëzuar dhe njërë tjetër. Duke se tha, a, shuaj, u rëzua dhe morën barazim, tha të rëzohem dhe njërë, mos dalë barazim. Se pa ndaj e bërë jetë? U rëzuar shpejt, vetë ishë rëzuar në pjesën. Ishë rëzuar në pjesën e dytë. Pra njërë, jem mi miri në botë, rea. Rea është... E bërë një ekip për Zotin, ja për shikonim deshjen bashk, ju ullëm zërin duke si ullos të Gjermani. Mister Rea, profesori. Ba, ba, edhe sa bukur dhe zohë. Kujdes kemët, ngullim. Këtu e kishte koferet për shtyp. E për kush ja oqet? Mare se që i gjopë këtë në shëvatra njërën. Tu me Welsin. Po të shpatët me... Me Welsi... Që luskën? Që shme dhe maskën... Kjo është e djeshme... E që vinë shumë... Me që kimë... E që vinë shumë... Që si në zori të kujqesh? Ka veprimi i të falë... Ora, albiter... A profesor në falë... E u sa eri e mirëzuar ne... Shemull në kërënterë... Edhe prapë jam rritë jam nga përëzë. Përëzë është grijesh më i fort. Po, për. Petronini ka të edhe 99 herë të rëzojsh, prapë duhet të ngrijesh. Po ti në e treta profesor. Do më thënë, si do lindesh u rëzua të më. Dhe në rëzimi, barazimi ishim. Ishte rëzuar pjesën e dytë, do ishim më mira. E, dhe ishim barazimi. Ma Gjefri, tani nuk ndryshoj dot gjë në fatin tim, ç'është e vërteta se vajta rreth 40 vjet i martuar, ëndër do e kisha të kisha një grua si kjo. Sigurisht, si kjo që do shikosh tani. E mira. E mira, mira. Është pjepro e që s'bi. E qaj. E ma i. E betojem, po. Urdo tani. Shalqinin. Edhe shalqinin. Hajde, motra. Urdra. A, ty. Ta shumë qikë sepse mos rëshqasi urdra tani. Urdra. Êshtë për Guinness kjo. Urdra. Shtërngon këmët fort. Ja, urdra. Ua! Po ti ishe ti, mur. Të do ka të gokë. Ti si këto përpëllitë është, po, si peshkë, ha? Dhe me të frutë e me të fruta që i servirëm në fund të emisionit, shpesoj të kemi kaluar një mbrëmje të bukur. A mos e pa që i fatë. Ma e pra, se kash, më shumë që mos përbërë shtimin, se e armët e ftota.
Prandaj mos mani fik me vete, e keni këtë në të djathtë të lushit. Na të mirë se gjatëm shumë dhe mirë u papshim. Filoj grabi palestra, këtë duha shumë. Popullin.